Kjo zyre ende ndjen prezencën e tij. Me fotografit dhe punën e të ndjerit, Izet Gjinovsi, mburret Federata e Handbollit të Kosovës. Pjesë e vizionit të sekretarit të përgjithshëm të këtij institucioni, është dhe puna me të rinjt, ku njëri prej tyre u bë bashkëpunëtor dhe tani edhe trashëgimtar i detyrës së tij. Edukimin e sportive ka marrë dhe edukimin e menagerial në kuadër të Federatës së Mollit e ka marrë prej sekretarit përgjithshëm Izet Gjinovsi, i cili vazhdimisht me punën, me vërejtjet, me sugjerimet e ti, më ka ndihmuar shumë në zhvillimin tim profesional. Në mbledhjen e 19 të bordit të Federatës së Handbollit të Kosovës, Muhamet Arifit, ju besua roli i ushtruesit të detyrës së sekretarit të përgjithshëm pas mbi një dekade kontribut në këtë institucion. Në këtë takim u diskutuan edhe aktivitetet e suksesshme të kësaj vere. Në muajin korrik, Kosova ishte një koqeri kampionatit U20 për meshkuj dhe në muajin gusht ishte kampionatit U18 po ashtu për meshkuj të cilin u rëndit në vendin e parë. Krahas tyre, ishte edhe pjesëmarrja historike e gjeneratës U18 tek vajzat në botrorin e Kinës, duke u renditur në vendin e 23 me 3 fitore dhe 4 humbje. Pas këtyre sukseseve, është krijuar plani zhvillimor deri në vitin 2030. Fokus kryesor do të jetë zhvillimi i handbollit tek grup moshat e reja, duke mos anashkaluar edhe kontaret si të meshkujt ashtu të femnat që këtë vit dhe në vitin arshëm i pret sfidat interesante në kuadër të kualifikime për kampionatin evropian, por edhe për kampionatin botëror. Sezoni i ri i Superligës së Kosovës në handball do të fillojë me 14 shtator, ndërsa paraprakisht me 7 dhe 8 shtator do të zhvillohet gara e Superkupës.